Ka pas situatën më të vështirë se nga të fund gjithë moralin, po ishte e vërtetë në mashtrim. Shyqyr që kemi. Kur s'kemi pas, kemi hongër edhe Se pa një video. Ka qa 3 ditë s'ju afru asnjë nga njerëzit të men. Dhe si afru asnjëri të men. Nëse tani mund ta bëjnë të mirë, po. 3 ditë duke Thonë që ke bo pilafin mirë. Duke të ngacmuar moral, duke të lënë vetëm aty pilafin gjithë mirë. gocat. Është e bukur. Ta përballosh atë gjë. Kështu që, prandaj ja kam llofin gjithëve këtyre, një nga arsyet. Se mikpritja, kushdo qoftë, duhet. Se tregun ata, në asnjë. Në qa ditë më shtu akoma më shumë llefi dhe sherri që kam shpërthy këto. Ama ishe edhe pjesa si ka hyrë, kupton, dhe video me Pa tjetër, nuk, po nuk mund ta ngacmosh me me moral. situata për pare, kupton, ishte. Sa kurioze jam ta shoh unë atë video. S'kam parë unë atë video. Ke foku duke u puthur. Kaq, vetëm kaq. Nuk është diçka keq të video, nuk është keq diçka të video, ishte thjesht një Mënyra e puthje. prezantimit. Nuk ishte diçka, Si më tha se unë nuk kam dëgjuar asgjë. si. Okej? Si u bë prezantimi, se unë s'kam dëgjuar asgjë. Thjesht u tregu një video që ju o po Okej, dhe pastaj dole unë. Po. edhe kaq. Ishte komplikuar, ishte situata komplikuar se